e planifikuar, Krist Aliaj tregon mendimin e tij për puthjen e famshme Bora-Donald. Djali I opinionistit Robert Aliaj, Krist Aliaj, deklaroi se puthja mes Bora Zemani dhe Donald Feshaj në Big Brother që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte paramenduar nga të dy ata. E planifikuar deri në detaj nga ata të dy dhe produksioni. Nuk mbaj mend situatën. Mirë si e kapi, çfarë than, janë elementë rëndësishëm, por nga çfarë kam dëgjuar në këtë moment, mendoj se ka qenë e planifikuar deri në detaj, por që e planifikuar mirë. Njerëzit që merren me reality show janë regjisor, ka thënë Kristi. Ai komentoi edhe puthjen e Olsi Bylykut dhe Romeo Veshaj duke u shprehur se puthja ishte thjesht për show, dhe nuk do ta bënte asnjëherë diçka të tillë. Absolutisht jo, besoj që puthja është në formë intimiteti shumë I rëndë. Dhe zaria do të stuputhe një djalë për një emision, ka thënë Kristi.